Em este período, volta do tido, porque todo o ndryshimi, nuk flasim për ndryshimin e tërë, teorik, vota për biznesin e vogël, me 25 prill, për Partinë Demokratike, do të përkthehet që në muajin e parë në zbatimin atij plani që ne ja vëmë në dispozicion kësaj qeverie dhe së bëri realitet. Një çek për 1.000 euro do bëjë të mundur një farë stabilizimi, se ne e dimë që nuk i zgjidht problemet tuaja, që ose ti e ke fletoren kaq me borxhli, dhe ndërkohë duhet të marrësh furnizime, ne e dimë që nuk zgjidhet. Por është një farë stabilizimi. Ajo që do të çojë drejt zgjidhjes është fuqizimi i ekonomisë, që do të thotë vende pune, paga të mira.